السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. इस आयत का तर्जुमा ये है, Përkthimi I këtij ajeti është: kush është më I miri në fjalë se sa ai që thret drejt Allahut, bën vepra të mira dhe thot: sigurisht unë jam ndër të nënshtruarit. Ky ajet paraqet një shembull të përsosur dhe mbledh të gjitha vetitë që duhet t'i ketë besimtari. Një musliman I vërtet, kush mund të jetë se sa një musliman I vërtet që mund t'i zbatojë këto porosi, këto 3 veti që tregoi Allahu I Madhërisëm. Nëse do t'i ketë dikush, ai mund të sjellë në jetën e tij një revolucion, dhe jo vetëm në jetën e tij, por edhe në shoqëri ai do të sjellë një revolucion. Këto 3 gjëra, pra se pari të thrasësh drejt Allahut, të veprosh, të bësh vepra të mira dhe të tregosh shembullin e nënshtrimit dhe të bindjes. Pra të deklarosh që unë I pranoj të gjitha porositë e Allahut të Madhërisëm dhe përpiqem maksimalisht t'i zbatoj ato. Këto fjalë janë të tilla të cilat në rast të parë e përfshin porosinë e parë ku Allahu I Madhërisëm I thot që të thras drejt Allahut. Edhe këtë gjë e bën besimtarin të fitojë dijen ndaj Allahut. Dhe të thot të tjerëve që cilat janë obligimet që kemi ndaj Allahut dhe si ato mund t'i përmbushim. Gjithashtu tregojnë që cilat janë detyrimet që kemi ndaj njëri tjetrit dhe se si mund t'i përmbushim ato. Ne mund të kemi vëmendje të plot për të thënë të tjerëve kur
do të kemi një dhimbje në zemrën tonë, që ti shpëtojmë njerëzit nga kthetrat e djallit. Kur të kemi një përpëlitje në zemër që ti bashkojmë njerëzit në grupin e robërve të gjithë mëshirshmit, ai që do ta ketë këtë veti, ose që do të ketë një nxitje të zjarrt për të sjellë njerëzit drejt Allahut, sidomos në një kohë kur intrigat e djallit dhe intrigat e djallit janë në kulm dhe po përhapen lloj-lloje dredhish për të larguar njerëzit nga Zoti. Në një kohë të tillë, një njeri që i friksohet Allahut dhe që e kërkon atë dhe që bën këtë përpjekje, padyshim vlen. Dhe vetia e dytë është që Zoti i Madhërisëm thot në këtë ajet që ai të bëj vepra të mira. Pra, jo vetëm që ai të thot njerëzve që të përmbushin detyrimet ndaj Allahut dhe ndaj robërve, por gjithashtu edhe vetë të bëhet shembulli i këtyre porosive. Përndryshe, nëse nuk do të keni shembullin tuaj, dija juaj rreth fesë është e padobishme, dhe gjithashtu thirrja juaj drejt Allahut është e zbrazët nga bekimet e Allahut të Madhërisëm dhe nga rezultati që mund të vi prej tij. Dhe kur do të jetë kjo gjendje, atëherë të gjitha përpjekjet për të bërë tabligh janë kot. Edhe kështu nuk mund të fitojmë dot as pëlqimin e Allahut. Vetia e tretë që përmendet në këtë ajet është që besimtari i vërtet duhet të deklarojë që unë jam ndër të nënshtruarit. Do me thënë, i besoje fuqimisht porositë e Allahut dhe të dërguarit të tij, dhe jo vetëm që i besoje, por i bëj ato pjesë të jetës sime. I jap përparësi besimit mbi botën. Edhe kështu do të mbetem. Dhe në nënshtrim duhet ta dini që përfshihet edhe në nështrimi ndaj kalifit të kohës dhe ndaj sistemit të xhamatit. Nëse thua që unë po bëj shumë tabligh, kam shumë dije, nuk kam nevojë për ndonjë sistem, kjo metodë nuk është e pëlqyeshme tek Allahu. Në këtë kohë, Allahu i Madhërisëm dëshiron të vendos një xhamat dhe ai e vendosi. Andaj është e nevojshme që t'i bashkoheni. Allahu i Madhërisëm thot që padyshim që tablighu është një gjë e mirë, por duhet edhe deklarata që innani minel muslimin, siç e thot në këtë ajet, që deklaro o besimtar që unë sigurisht jam ndër të nënshtruarit. Po kështu, edhe veprat e mira, edhe standardet e takvas arrihen vetëm atëherë kur të keni bindje dhe nënshtrim, kur të keni shumë të lartë standardin e bindjes dhe të nënshtrimit. Disa herë në dukje disa njerëz që janë njerëz të mirë, ose që punojnë edhe për xhamatin, por shikojmë që fundi i tyre nuk është dhe aq i mirë. Andaj Allahu i Madhërisëm thot se një besimtar edhe ai që thot fjalën më të mirë dhe ai që pretendon të tregojë shembullin më të lartë,
do t'i ketë rezultate pozitive vetëm atëherë kur ai të deklarojë që unë i nënshtrohem Allahut dhe sistemit të krijuar prej Allahut dhe i nënshtrohem tërësisht dhe plotësisht. Dhe për ne Ahmedianët, standardi i nënshtrimit maksimal vendoset atëherë tabligu ju do të ketë sukses vetëm atëherë dhe veprat e mira që bëjmë ne do të jenë veprat e mira vetëm atëherë kur ne i bindemi tërësisht me Mesiut i premtuar alayhi salam dhe pas ti sistemit të kalifatit dhe gjithashtu sistemit të xhamatit që funksionon në udhëheqjen e kalifit të kohës. Në përpjekjet tona individuale dhe kolektive do të kemi bekime vetëm atëherë kur çdo përgjegjës i xhamatit, çdo në punës i xhamatit, çdo misionar i xhamatit ta kuptojë sistemin e xhamatit dhe të përmbush detyrimet që ka ndaj njëri tjetrit. Nuk ka asnjë dyshim që Allahu i Madhrishëm, sipas premtimit të tij dhe sipas profecisë së profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, kur e dërgoi Hazrat Mesiun e premtuar alayhi salatu wasalam, dhe sipas këtyre dhe e dërgoi sipas atyre premtimeve që Allahu i Madhrishëm do t'i përmbush misionet e tij. Disa Allahu i Madhrishëm i ka përmbushur gjatë jetës së Mesiut premtuar alayhi salam dhe disa do t'i përmbushte pas vdekjes së tij. Edhe po përmbushen. Dhe nëpërmjet atij mesazhi i Islamit po arrihet deri në skajet e botës dhe ngadal zemra të sinqerta po hyn në Islam Ahmediatin. Allahu i Madhrishëm dërgon profetët e tij për një qëllim dhe atë qëllim ai e përmbush atë patjetër. Allahu i Madhrishëm thot në Kur'anin famlar: "Kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli." Që Allahu e ka vendosur që unë dhe të dërguarit e mi do të triumfojnë. Allahu i Madhrishëm edhe Mesiut të premtuar alayhi salatu wasalam i ka dërguar këtë shpallje shpesh herë. Pra, pikërisht këtë ajet, Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam duke e shpjeguar këtë ajet në një libër të tij thot: është praktika e Allahut të Madhrishëm që kur ai ka krijuar njeriun, gjithmonë e ka zbatuar këtë, që ai i ndihmon profetët dhe të dërguarit e tij dhe atyre u jep ngaznim, triumf, ashtu siç thot: "Kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli." Dhe këtu triumf do të thot që ashtu siç të dërguarit dhe profetët dëshirojnë që në tokë të vendoset argumenti i Zotit dhe askush të mos arrit të përballet me të në të njëjtën mënyrë, edhe Allahu i Madhrishëm me shenja të fuqishme tregon vërtetësinë e atij profeti dhe sinqeritetin që të dërguarit dëshirojnë ta përhapin. Allahu i Madhrishëm e mbjell pikrisht me dorën e tyre. Dhe më pas Mesiu ibn Islam thot se Zoti e ka shkruar në ligjin e tij që ai dhe të dërguarit e tij do të triumfojnë. Andaj Mesiu ibn Islam duke thot për veten: "Andaj edhe unë, nga që jam i dërguar i tij, por pa sjell asnjë sheriat dhe pa sjell në një deklaratë të re, por jam shërbëtor dhe pasqyr
e të njëjtit profet që është profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Andaj ashtu siç ky ajet u përmbush që nga fillimi, që nga Hazrat Ademi deri tek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, edhe në kohën time do të përmbushet. Kështu që ajo bim që Allahu i Madhrishëm dëshiron të mbjell përmes Mesiut të premtuar alayhi salatu wasalam në të gjitha anët e botës nuk është tjetër gjë veç se shariati i profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Dhe në këtë kohë Allahu ka dërguar Mesiun e premtuar për ta përhapur atë anën e botës. Kështu që ashtu siç Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam tha që drejtësinë që Allahu dëshiron ta përhap, ai përmes të dërguarve e mbjell atë. Dhe kështu që edhe mbjellja e përhapjes së Islamit është bërë përmes Mesiut të premtuar alayhi salatu wasalam nga ana e Zotit. Madje kjo farë ka sjell lulëzime në shumë vise të botës dhe pastaj përmes sistemit të kalifatit mbimet që e ka mbjell Mesiu alayhi salatu wasalam po përhapen në çdo vend të botës. Kështu që ajo farë që Allahu i Madhrishëm e ka mbjell përmes dorës së tij sot po përhapet në çdo vend të botës. Ashtu siç një njeri ata që merren me bujqësi ose me pemishte përgatisin një fidanishte, dhe edhe këtu në Spanjë punojnë njerëzit në këtë drejtim, dhe pastaj marrin ato fidanet dhe vendosin ku të ketë mundësi dhe ku të ketë një atmosferë të përshtatshme. Andaj Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam e ka vendosur fidanishten e dijes dhe të njohjes së Kuranit famëlart. Dhe Allahu i Madhrishëm këtë fidanishte po e përhap në çdo cep të botës. Dhe bota ka filluar të dojë mësimin e Islamit. Andaj nuk ka asnjë dyshim që përmes Mesiut të premtuar alayhi salatu wasalam do të përhapet mesazhi i Islamit të vërtet në botë. Dhe po vijon të përhapet. Në lidhje me këtë, Allahu i Madhrishëm i ka dhënë lajme të gëzueshme përmes shumë shpalljeve. Njëra është pikërisht ajo që u citova më lart, kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli. Dhe një tjetër është, do t'i përmend disa nga këto shpallje. Allahu i Madhrishëm i tha Mesiut alayhi salatu wasalam, yansurukumullahu fi dinihi, që Allahu do të të ndihmojë për fenë e tij. Domethënë, ajo punë që do ta bënte Mesiu alayhi salatu wasalam është puna e fesë së Allahut. Pra është e Islamit. Një tjetër shpallje që i ka ardhur është yansurukallahu min indihi. Domethënë Allahu do të ndihmojë ty prej vetes. Një tjetër shpallje që është shumë e famshme, por përpara kësaj do të them edhe një tjetër. Allahu i tha Mesiut alayhi salatu wasalam, unë do të përhap, do të shquaj ty deri në skajet e botës. Tani nderi i Mesiut alayhi salatu wasalam do të përhapet përmes Zotit, dhe ky nder do të përhapet për shkak të përhapjes së Islamit. Dhe ajo shpallje e famshme që dëshiroja t'ju citoja, që unë do të çoj mesazhin tënd deri në skajet e botës. Kështu që nuk ka asnjë dyshim që mesazhi i Mesiut alayhi salatu wasalam do të përhapet anë mban botës. Dhe bota do ta njohë atë si shërbëtor të vërtet të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, dhe si një kampion të fesë. Edhe po ndodh kjo, sepse përmes MTAs, pra kanalit të xhamatit,
në botë po përhapet mesazhi i tij. Unë edhe më përpara ju kam treguar që mjetet tona janë kaq të pakta saqë në asnjë mënyrë ose të paktën në deri më sot nuk mund ta mbajmë kanalin satelitor 24 orë dhe ta mbajmë në gjuhë të ndryshme të botës. Një kanal i cili ka arritur në çdo skaj të botës. Dhe në çdo skaj të botës në përkthimet e tyre po shkojnë fjalimet e mia. Në 6 apo 7 gjuhë fjalimi im përkthehet live. Të gjitha këto janë për shkak të premtimeve që Allahu i Madhrishëm i bëri Mesiut të premtuar alayhi salam. Dhe përmes tyre, pra përmes hutbeve të mia dhe përmes programeve të ndryshme të MTAs, njerëz të sinqert po hynë në xhamat. Shumë njerëz më shkruajnë se si ata e kanë përqafuar xhamatin për shkak të MTAs, për shkak të fjalimeve të mia. Dhe ata u interesuan dhe përfundimisht do i mundsoj të pranonin xhamatin. Para 2-3 muajsh ishte emisioni i një vendi ku misionari i xhamatit kishte një ahmedian të ri. Ai thoshte që unë e kisha njohur xhamatin por nuk kisha bërë betin, por vetëm kur i kam ndjekur hutbet e kalifit, atëherë më ngjall dëshira për ta bërë betin. Kështu që kjo është puna e Zotit dhe janë premtimet e tij, të cilat do të përmbushen patjetër, inshallah. Në këtë nuk ka ndonjë vlerë, ndonjë merit përpjekja e njeriut, por Allahu thotë që shenja e besimtarit të vërtetë është që ai të bëjë tabligh, të përhap mesazhin e tij. Andaj Allahu dëshiron që të na bashkojë në punën e tij, për një punë të cilën ai e ka vendosur ta bëjë vetë. Kështu që Zoti dëshiron thjesht të na bashkojë për të na dhënë shpërblim. Prandaj çdo ahmedian duhet t'i jap vlerë kësaj pune, që një punë që Allahu e ka marrë vetë përsipër, ne t'i bashkohemi asaj pune thjesht për të marrë sevap, thjesht për të fituar pëlqimin e Allahut. Kështu që ju që jeni në Spanjë, gjeni kohë në një muaj, të paktën 1 ose 2 ditë, ndajni për tabligh. Kërkoni metoda të ndryshme për tabligh, duke studiuar mentalitetin e njerëzve të këtij vendi. Kërkoni mënyra të ndryshme të tabligut. Para 2-3 ditësh ose javën e kaluar, madje në këtë javë erdhi dhe më pyeti, më tha mua që ashtu siç ne duhet të bëjmë tabligun e Islamit këtu, nuk po e bëjmë dot. Nuk po e arrim të bëjmë. Sipas tij, një misionar, edhe përveç një misionari ose 2, edhe ata nuk po arrin të bëjnë tablig siç duhet. Ai tha që ne padyshim që jemi pjesë e Evropës, por mentaliteti jon është pak ndryshe nga vendet e tjera të Evropës. Në Evropë, për shkak të gjendjes situatës së botës, njerëzit në përgjithësi kanë frikë nga muslimanët dhe nga Islami, por për shkak se muslimanët kanë jetuar për një kohë të gjatë në Spanjë, ne në mënyrë të pavetdijshme kemi një lidhje me muslimanët. Ka nevojë që t'i nxisim këto ndjenja, sidomos në disa vise, siç është kjo krahina e Andalusit, pra Andulazis. Kështu që sekretari i tabligut
dhe gjithashtu sekretaret e tabligut të qyteteve të tjera. Dhe po ashtu edhe përgjegjësit e tjerë duhet të studiojnë vendin dhe rrethanat, dhe gjithashtu nga ana tjetër çdo ahmedian, khudam, ensar, lejna të japin kohën e tyre për të bërë tabligh. Këtu muslimanët janë bërë krishterë në tehun e shpatës para 7 apo 8 shekush, por ne duhet ta përhapim islamin përsëri përmes mësimeve të bukura të islamit, duke fituar zemrat. Islami tani më po njihet ngjërsisht këtu përmes kanaleve, pra përmes televizioneve dhe gazetave. Ata emri xhamatit po përhapet. Kryeredaktori i një gazete të Kordobas, ose ndoshta ishte pronari, erdhi më takoi dhe më tregoi një faqe të tërë të gazetës së vet, dhe duke thënë që shikoni se si un e përkrah xhamatin tuaj. Në Londër ishte zhvilluar simpoziumi i paqes dhe kishim edhe gazetar nga Spanja, gazetar të një televizioni. Ata më intervistuan edhe kur erdhem këtu në televizionin e tyre dhan informacion rreth xhamatit, rreth mësimeve të paqes që tregon xhamati. Pra dhan një emision të plot. Treguan disa pjesë nga intervista ime. Kështu që në Spanjë nuk është më ajo kohë që ka qenë para 30 apo 40 vitesh. Nëse sot ka mungesë për të përhapur mesazhin e islamit këtu, atëherë është nga ana jonë. Dhe edhe në qytete tjera kemi këtu kanë ardhur arabët nga Maroko dhe nga vende tjera arabe. Kështu që ka nevojë që të keni edhe literaturën e gjuhës arabe, ti përhapni ato. Për sa i përket gjuhës spanjole dhe literaturës në këtë gjuhë, nga disa vitet e fundit unë dërgoj misionarët e sapo diplomuar nga fakulteti i xhamatit anglisë dhe të Gjermanisë, përpara se ata të marrin përgjegjësitë e tyre në vende të ndryshme, i dërgoj këtu në Spanjë. Dhe ata vinë vit për vit, edhe në çdo qytet përhapin, shpërndajnë fletushkat e xhamatit, edhe sipas mendimit tim më shumë se 3 milion fletushka ata kanë shpërndar, dhe ata më kanë thënë që përshtypja e tyre është që spanjollët i pranojnë fletushkat tona më mirë se sa të tjerët, edhe në përgjithësi e respektojnë edhe e lexojnë. Shumë pak ishin ato të cilët e hedhin, pra shumica e lexojnë edhe ose e fusin në xhep për të lexuar më vonë. Po ashtu një zonjë nga Spanja që jeton në Londër, cila është edhe bashortja e sekretarit të tabligut për Noam Mubarin, ajo e ka familjen këtu, kur vjen, shkon në universitete dhe kolegje të ndryshme, vetë gjen raste për të bërë tabligh, për të treguar njerëzve mesazhin e Islam Ahmediatit. Kështu që ata që jetojnë këtu, misionarët që janë këtu, përse nuk mund të krijojnë dot raste të tilla? Andaj ahmedianët që jetojnë këtu, përgjegjësit, misionarët, kanë nevojë të bëjnë një program të fortë dhe të mirë organizuar. Ahmedianin e ri të Spanjës që përmenda pak më sipër, edhe atij ja thashun që më shkruaj, më dërgo
mënyrat që ju mendoni se janë më të mira për të bërë tabligh. Sapo të më vinë fjalët e tij, do t'ju dërgoj juve edhe shikojini nëse janë të praktikueshme apo jo. Por ajo që është thelbësore është që duhet të keni bashkëpunim, duhet të zhvisheni nga vetvetja dhe nga interesat vetjake. Ka nevojë që të kuptoni se ne, duke qenë Ahmedian, duhet ta përmbushim përgjegjësinë tonë dhe të kemi një nxitje, një pasion, një dashuri në zemrën tonë për ta bërë këtë punë. Vetëm të vinë misionar të rinj një herë në vit edhe të shpërndajnë fletushkat e xhamatit, nuk e arrim qëllimin. Këtë gjë e nisa në mënyrë që Ahmedianët e këtushëm të fitojnë dëshirë për të përhapur mesazhin e xhamatit, dhe së dyti këtu keni pak antar edhe ata t'ju japin një dorë për të bërë tabligh. Kështu që qëllimi ishte që të hiqe ajo rezervë që kanë antarët vendas për të bërë tabligh. Kështu që misionarët e rinj që vinë këtu, ata vinë edhe shkojnë në vende të tjera edhe arrin qëllimin. Andaj ka nevojë që të krijoni vetëdije që Allahu i Madhrishëm i ka dhënë detyrë besimtarit të vërtet. Ne si besimtar të vërtet duhet ta përmbushim atë dhe duhet ta kemi një pasion, një dhimbje në zemër për këtë gjë. Dhe për këtë punë kryesorët që duhet ta bëjnë këtë punë janë misionarët. Ata duhet të hapin, duhet të çajnë dhe duhet të krijojnë metoda të reja për tabligh. Sekretari i tablighut, që është sekretari kombëtar i tablighut, ka një pasion, tregohet paktën një pasion të lartë për tabligh. Ai nuk më tha hapur, por më duket sikur ai ka problem edhe me buxhetin. Ka problem me mos bashkëpunim nga ana e antarëve. Andaj është detyra e amirit të xhamatit që nëse është problem buxheti, atëherë ai duhet ta zgjidh. Ai duhet të më shkruaj edhe më përpara qendra ju ka plotësuar buxhetin. Edhe emiri i xhamatit e ka për detyrë të bashkëpunojë me sekretarët e tablighut, misionarët dhe me antarët e xhamatit. Kjo është pikërisht mënyra me të cilën ne mund ta rivendosim madhështinë e humbur të Islamit. Dhe kjo pikërisht ishte qëllimi i ardhjes së Hazrat Mesiut të premtuar alayhi salatu wasalam, duke përshkruar gjendjen e botës dhe situatën aktuale të Islamit. Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam tregon dhimbjen e zemrës së tij dhe duke treguar se tashmë Allahu dëshiron që të vendoset edhe një herë madhështia e Islamit dhe të shfaqet kjo madhështi përpara botës, dhe Allahu i Madhrishëm ka vendosur të shkatërrojë planet e armiqve të Islamit, dhe për këtë Allahu e ka dërguar Mesiun e premtuar sallallahu alaihi wasallam dhe ka krijuar këtë xhamat. Pra, duke treguar gjithë këtë, Hazrat Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam në një vend thot: sa e bekuar është kjo epokë për të shfaqur madhështinë e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, edhe në ditët kaq të trazuara, vetëm me bekimin e tij, Zoti i lartësuar, duke ngritur një xhamat nga e padukshmja, ndërmori të ndihmojë Islamin. Dhe Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam vijon, dua të pyes ata që u zimset zemra për Islamin, që e nderojnë dhe e respektojnë atë, të më thonë se a ka pasur Islami ndonjë kohë tjetër kur kaq shumë ishte sulmuar dhe shar
dhe kaq shumë ishte fyer edhe profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe kaq shumë ishte bërë qëndërimi i Kuranit famulart. Pastaj më vjen shumë keq për gjendjen e muslimanëve dhe më dhimbset zemra aq shumë sa që herë nuk përmbahem dot që ata nuk paskan as ndjeshmërinë për ta parë këtë qëndërim. Vallë, a nuk i interesonte as pak Zotit Madhrishëm nderi i Islamit që të mos ngrinte ndonjë xhamat pas gjithë këtij qëndërimi fyes? Dhe që ta themelonte këtë xhamat që ky xhamat t'u mbyllte gojen kundërshtarëve e të përhapte në botë madhështinë dhe fisnikërinë e të dërguarit Allahu sallallahu alaihi wasallam. Dhe Allahu i Madhrishëm dhe engjëjt i dërgojnë selavat e profetit sallallahu alaihi wasallam. Në këtë kohë kur kaq të trazuar sa shumë ishte nevojshme që Zoti dhe engjëjt do ta bënin këtë gjë. Praktikisht, andaj ai më ka dërguar mua që unë ta rivendos madhështinë e humbur të dërguarit Allahu sallallahu alaihi wasallam dhe t'i tregoj botës. Dhe gjithë kjo punë po bëhet, por ata që kanë syt mbyllur nuk e shikojnë dot. Kaq shumë janë bërë shenjat e vërtetësisë sime, saqë nëse numrohen sot në faqen e dheut nuk ka asnjë mbret që ka një ushtri kaq të madhe, si kur janë shenjat që janë shfaqur. Nga që Islami u fye shumë, edhe prandaj edhe Zoti i Madhrishëm ka vendosur vërtetësinë e këtij xhamati. Dhe ne jemi dëshmitar që Zoti vijon ta tregojë vërtetësinë e këtij xhamati. Edhe këtu media i ka kushtuar vëmendje kësaj dhe edhe në botë kjo gjë po ndodh. Dhe këto gjëra pikrisht janë shenja të vërtetësisë së Mesihut të premtuar alayhi salatu wasalam. Dhe dobësit, siç ju thash më përpara, Allahu i Madhrishëm po e bën vetë punën e tij dhe është detyra jonë që ne të japim dorë, të bashkohemi kësaj pune dhe ta bëjmë këtë në mënyrën më të duhur. Në një vend tjetër duke treguar se nëse dëshirojmë të shtojmë jetën, duhet të angazhohemi në tabligh. Hazrat Mesihu premtuar alayhi salatu wasalam thot: jo të gjithë njerëzit janë në dieni për qëllimin për cilën ata kanë ardhur. Disa njerëz kanë vetëm punën që hajnë e pinë sikur kafshët, sikur shtazët, mendojnë se kaq miq duhet të hajnë, kështu duhet të vishen edhe nuk mirakosen për asnjë gjë tjetër. Njerëzit e tillë kur ndëshkohen, atëherë për një herë shkatrohen. Por ata që rinë të angazhuar në shërbimin ndaj besimit, atyre u treguhet mëshirë dhe butësi derisa ata ta përfundojnë punën e tyre. Andaj, nëse njeriu dëshiron ta zgjas jetën e tij, thot Mesihu premtuar alayhi salatu wasalam, ai sa të ketë mundësi ta dedikojë jetën e tij për hir të besimit të pastër. Mbani mend, Zoti nuk mashtrohet. Ai që tenton të mashtrojë Allahun e mashtron vetëm vetveten, dhe për këtë ai do të shkatrohet. Thot, andaj nuk ka recetë më të mirë për të zgjatur jetën se sa njeriu me sinqeritetin dhe besnikërinë e pastër të angazhohet për të ngritur emrin e Islamit dhe në shërbim të besimit. Dhe sidomos në këto ditë, kjo recetë është shumë e mirë, sepse sot besimi ka nevojë për njerëz të sinqertë të tillë. Nëse nuk e bëni këtë, atëherë jeta nuk ka asnjë garanci. Ajo do të shkojë kot. Edhe i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam na tërhoqi vëmendjen ndaj tabligut, dhe është një këshill e tij që ai i bëri Hazrat Aliut radhiyallahu anhu, dhe ajo është një këshill e artë.
I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ju drejtua një herë Hazrat Aliut dhe tha: Pasha Zotin, nëse një njeri udhëzohet përmes teje, kjo është shumë më e mirë se sa të kesh deve të kuqe. Deve të kuqe në atë kohë ishin diçka shumë e çmueshme. Ai person që kishte deve të kuqe konsiderohe pasanik. Andaj profeti sallallahu alaihi wasallam tha që mjetet e kësaj bote, pasuritë e kësaj bote nuk vlen përpara tabligut, përpara kësaj që një njeri të udhëzohet përmes jush. Kështu që edhe ju që keni ardhur këtu për të fituar botën, ju duhet të keni kohë edhe për tablig. Unë ju thash një o 2 ditë në muaj, por ju duhet të jepni më shumë, sepse nga kjo edhe do ta fitoni edhe botën, do ta fitoni edhe pëlqimin e Zotit. Dhe siç ju thash, përmes tabligut juve do t'ju shtohet edhe dija juaj ndaj besimit. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam gjithashtu tha që ai që thret dikë tjetër drejt mirësisë do të fitojë shpërblim po aq sa personi që vepron në bazë të thirrjes, edhe atij nuk i paksohet as pak shpërblimi. Edhe kjo është një shpjegim i atij ajeti që recitova, që kush mund të jetë më i mirë se sa ai që thret drejt Zotit, sepse ai jo vetëm që fiton shpërblimin e thirrjes, por gjithë njerëzit që do të veprojnë në bazë të thirrjes së tij, ai do të fitojë shpërblimin edhe të atyre. Kështu që duke bërë tabligh, keni fituar shpërblimin edhe në këtë botë, edhe në botën tjetër, ju zgjatet edhe jeta, edhe ju edhe udhëzoheni. Kjo është ajo që është e nevojshme sot, që ne të japim kohën tonë për të bërë tabligh, për të udhëzuar botën. Mesiu premtuar alayhi salatu selam, duke na tërhequr vëmendjen ndaj shërbimit ndaj Islamit, thotë që tani ka ardhur koha, dhe unë këtë gjë ju them në mënyrë të përsëritur, që asnjë djalë i ri të mos mendojë që unë jam akoma 18 a 19 vjeç dhe kam shumë kohë. Asnjëherë të mos mburet për forcën e tij, sepse dhe gjithashtu edhe ai që është në gjendje të mirë të mos mburret për gjendjen e tij, sepse kjo kohë është koha e fundit. Sot Allahu dëshiron të dallojë të vërtetin nga gënjeshtari. Kjo është shansi i fundit që ju është dhënë. Është koha ku përfundojnë profecitë e të gjithë profetëve. Prandaj, për shërbimin e Islamit, për shërbimin e besimit, kjo është koha e fundit që i është dhënë njeriut, sepse pas kësaj nuk do të vi më kjo kohë. Shumë fatlik është ai që e humb këtë kohë. Mesiu premtuar Islam vijon, vetëm të thoni me goje fjalët e betit nuk ju bëjnë asnjë dobi. Madje përkundrazi, përpiquni dhe lutuni Zotit që Zoti t'ju bëj të sinqert, mos u tregoni të ngathët dhe dembel, por të tregojeni të vetëdijshëm dhe të ecni në atë rrugë që unë ju kam treguar, dhe siç edhe në hutben e kaluar ju kam treguar, që duke u referuar librit Arka e Nuhut, dhe Mesiu premtuar Islam ka dhënë mësimet e tij dhe çdo ahmedian duhet ta lexojë atë, pra librin Arka e Nuhut. Dhe ne gjithë njerëzit që do të kenë mundësi për të bërë tabligh dhe për të bërë vepra të mira, këto mësime në tërheqin vëmendjen drejt kësaj pike. Edhe pikërisht ky është ai mësim i cili do të na bëjë besimtar të sinqert. Duke shpjeguar se çfarë janë veprat e mira, Hazrat Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam thotë që në përgjithësi
vrehet që njerëzit thonë la ilaha illallah, e dëshmojnë edhe profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, në dukje falin edhe namazet, edhe agjërojnë, por e vërteta është që mungon tërësisht spiritualiteti. Dhe nga ana tjetër, veprat e këqija që po përhapen në botë dëshmojnë që edhe veprat e mira që po bëhen nuk po vlen siç duhet. Pra, gjendja e muslimanëve tregon që edhe veprat që po bëjnë ata, që janë të mira, nuk janë të mira, por thot Mesihu sallallahu alaihi wasallam, po bëhen për shkak të një zakoni. Edhe ato janë të zbrasta nga sinqeriteti dhe drita e shpirtërore. Përndryshe, pse ato nuk shoqërojnë me vete bekimet dhe dritën e veprave të mira? Andaj, mbani mend, derisa këto vepra nuk bëhen me sinqeritetin e zemrës dhe me spiritualitetin e plot, ato nuk hynë në punë. Veprat e mira quhen të mira vetëm atëherë kur ato nuk do të kenë asnjë lloj ngatërese dhe çrregullimi. Salih është kundërta e çrregullimit. Andaj njerëzit që kanë çrregullim në namazet e tyre, që qëllimet e tyre, namazet e tyre nuk janë për Zotin, dhe ato nuk ngjiten asnjë pëllëm nga toka drejt qiellit, sepse ato janë të zbrasta nga spiritualiteti. Pra, e thot Mesihu premtuar alayhi salatu wasalam, në një vend tjetër, duke shpjeguar të njëjtën temë, ai thot: mbani mend, Allahu i madhrishëm shikon shpirtin dhe spiritualitetin. Ai nuk shikon veprat e jashtme, por shikon brendësinë e tyre, se në brendësinë e tyre mosvall ka interes apo ka besnikërin dhe bindjen e vërtet ndaj Allahut. Njeriu shpesh mashtrohet duke parë veprat e jashtme. Kur shikon një njeri me tespi në dorë edhe duke falë tahajjud dhe ishrak, mendon se është njeri i mirë. Pra, njeriu në përgjithësi, kur i shikon njeri të tillë që mban tespi edhe ai kujton se është njeri i mirë, por Zoti thot, Zoti Mesihu sallallahu alaihi wasallam, Zotit nuk i intereson lëvozhga dhe e jashtmja, sepse e jashtmja është vetëm lëvozhg. Derisa nuk ka besnikëri dhe sinqeritet, ai nuk kënaqet. Shkëlqimi i jashtëm, gjendja e jashtme e një gjeje, lëvozhga, këto gjëra nuk i pëlqejnë Zotit. Përkundrazi, derisa Mesihu sallallahu alaihi wasallam thotë që njeriu nuk tregon besnikërinë, Zoti nuk kënaqet. I pabesi është si qen që ha ngorësirën, dhe njerëzit e kësaj bote që falin namazet duke u dukur, çfarë dobi do të kenë? Andaj veprat e tilla që janë për dukje nuk hyjnë në punë as pak. Duhet të jenë veprat të cilat në çdo çast njeriu duhet të ketë frikë dhe pëlqimin e Zotit. Dhe nëse nuk ka kështu, atëherë edhe njerëzit që bëjnë tabligh, ata nuk do të kenë asnjë rezultat. Andaj, ashtu siç na thot Mesihu sallallahu alaihi wasallam, ne duhet i pastrojmë veprat tona. Dhe në lidhje me këtë ai vijon. Andaj thot, çdo kush që dëshiron të ruajë besimin e tij, duhet ta ruajë veprën e mirë. Veprat e mira ndikojnë tek besimi. Nëse dëshironi ta keni besimin fort, atëherë edhe veprat duhet të keni të pastra. Njerëzit që bëjnë ligësi, kur shikoni në detaje, do të kuptoni se ata nuk besojnë as në Zot. Prandaj në hadith thuhet që
kur vjedh si vjedh, ai nuk është më besimtar. Dhe kur një njeri që quhet besimtar dhe bën kurvëri, ai në atë moment nuk është besimtar. Dhe kjo do të thotë që pikërisht vepra e keqe e atij njeriu ndikon tek besimi i tij. Andaj antarët e xhamatit duhet të kuptojnë thelbin e veprave të mira. Nëse edhe ai antarët e xhamatit kanë të njëjtën gjendje siç kanë të tjerët, atëherë ku është dallimi? Përse Allahu i Madhërisëm do të ketë një sjellje të veçantë me ta? Ai do të ketë atëherë sjellje të veçantë kur njerëzit do të kenë takva dhe pastërti. Mbani mend, thot, Allahu i Madhërisëm nuk ka asnjë lidhje gjaku me dikë. Andaj aty nuk qëndron fjalë goje dhe vepra për dukje. Derisa mungon besnikëria, Mesiu premtues Islam thot se bindja dhe nënshtrimi i vërtet kërkon një vdekje. Ai që nuk e bën këtë tenton të lojë shahu me Zotin e Madhërisëm. Dhe ai mbetet i kënaqur me Zotin kur i plotësohet nevoja, e kur nuk i plotësohet i mbetet i pakënaqur. Besimtari nuk duhet të jetë kështu. Mendoni vetë, nëse Zoti do t'i jap dikujt sukses në çdo fushë, atëherë po të jetë kështu e gjithë po të bëhe besimtar. Andaj Zoti do të kënaqet nga ai i cili tregon vërtetësinë dhe besnikërinë edhe në rast pakënaqësie. Kështu që Mesiu premtues Islam thotë që veprat e mira do të jenë atëherë, do të quhen atëherë kur edhe bindja dhe nënshtrimi do të jetë e përsosur. Kur njeriu do t'i rrezojë gjitha muret e dëshirave të tij dhe do të pranojë vetëm e vetëm një qëllim, që ne t'i japim përparësi Allahut, pëlqimit të tij mbi çdo gjë tjetër, t'i zbatojmë porositë e tij. Dhe kjo është pikërisht nënshtrimi i vërtet. Jo që kur të na plotësohet nevoja të tregojmë, të deklarojmë se jemi të nënshtruar, edhe kur shikojmë që puna nuk po ecën sipas mendimit ton, të fillojmë të bëjmë ankesa. Mbani mend, ankesa të panevojshme ndaj sistemit ju largon nga sistemi i xhamatit, ju largon pastaj nga kalifati, ju largon pastaj nga Zoti i Madhërisëm. Dhe kështu njeriu largohet nga Zoti. Edhe ne kemi parë që fundi i njerëzve të tillë bëhet i keq. Mesiu premtues sallallahu alaihi wasallam thotë që armët tona janë istighfari, pendesa, lutja dhe njohja ndaj Zotit dhe namazet e 5 vakteve. Namazi është qelsi i lutjes. Kur të falni namaz, lutuni në të dhe mos u tregoni të ngathët. Dhe ruhuni nga çdo ligësi e cila qoftë jetë lidhur me të drejtat e Zotit apo të drejtat e robërve të tij. Allahu i Madhërisëm na mundsoft ta përhapim mesazhin e Mesiut të premtuar alayhi salatu wasalam dhe na bëft që të bëhemi pjesë e triumfit të tij, na bëft që të punojmë me pendes, me istighfar, me lutje dhe të kryejmë detyrën e tabligut siç duhet, të përmbushim detyrimet që kemi ndaj Allahut dhe ndaj robërve të tij. Këto janë detyrime, këto detyrime pikërisht na kushtojnë vëmendje edhe tek veprat e mira. Në çdo punë le ta kemi parasysh pëlqimin e Zotit. Dhe nëse do ta kemi këtë, atëherë inshallah taala ne sipas premtimeve të Zotit do ta shikojmë edhe ditën e triumfit të Islamit. Allahu na e mundsoft këtë. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له
ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر